Dëmtimi i rrjetiturave të ndotura në një palat në lagjen Gjeologu në Bulqizë rrezikon shembjen totale të tij. Të gjithë ujrat e ndotura të familjarëve që jetojnë në këtë palat shkarkohen në katin e parë të tij, i cili është i pabanueshëm. Ilias Osmani tha se kërkesa e tij për të ndërhyrë nuk është marrë parasysh ende, megjithse ka kërkuar nga ujësjellës kanalizim e Bulqizë ndërhyrje. Sipas tij, nëse situata vijon në këtë mënyrë, palati mund të shembet. Një tjetër problem që shkaktohet nga prania e ujrave të zeza aty është edhe ndotja e madhe nga aroma e keqe që kundërmon kudo. Kjo është kati park i një pallati në lagjen Gjeologu. Si që shikoni dhe vetë, ujrat e zeza që kanë dalë si përfaqe. Pasi si për këti pallati, ndodhen edhe familjarët, fëmijët e familjarëve, pasi dimi kërkuar të ujësjellës kanalizimet të qytetit Bulqizë, për të marrë masa ndaj kësaj. Reagimi i tyre ka qenë vim sot, vim nesër, faktikisht. U bë që 3 muaj dhe këta nuk reagojnë fare. Të paktën të na thotë se kush më në përgjegjësi për këtë. Kur kam shkuar atje, më ka thonë që ne do të marrim masat sa më shpejt. Kjo gjendje vazhdon më poshtë 3 muaj. Tani këtu ngelet për ta zgjidhur ne vetë. Temperaturat janë 20. Këtu rrezikohet për epidemi. Pasi kjo gjendje vazhdon dhe kohësh. Nga ana tjetër, Osmani tha se për shkak të heshtjes edhe neglizhencës së autoriteteve përgjegjëse ka kërkuar që rastin ta bëj publik në media, me shpresën për ta dëgjuar dhe ndërhyrë organet kompetente.